Ky emision mundësohet nga Florion SHPK, lider absolut në fushën e ndërtimit. Eksperienca shumë vjeçare dhe cilësia e punimeve janë treguesit bazë pse klientët i qëndrojnë besnik Florion SHPK. Apartamente modern, ndërtime cilësore, mjedise atraktive dhe shlodhse. Këtë ua mundëson vetëm Florion SHPK. Florion SHPK vlerëson besimin tuaj. Të nderuar teleshikues, përshëndetje dhe mirë se vini në Studio Plus. Ne takojmë së bashku si çdo të hënë, por kthehemi me një të ftuar të veçantë. Unë kam kënaqësinë të prezantoj përpara jush në këtë emision drejtoreshën e përgjithshme të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, Jeta Deda. Unë do ta falenderoj dhe në emrin tuaj zonjën Deda që është pjesë e Studio Plus me kërkesën e saj. Për herë të parë zonja Deda, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Më vjen mirë që jam pjesë e studios tuaj edhe e teleshikuesit të gjithë qarkut të Beratit. E kam kërkuar këtë intervistë së pari sepse interesi juaj ka qenë i posaçëm për Autoritetin Kombëtar të Ushqimit, Drejtorinë Rajonale të Beratit së pari dhe së dyti sepse Drejtoria Komunikimit e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit e gjen me vend që të ketë një dalje publike në çdo bashki të vendit, në gjithë televizionet lokale, për t'i folur konsumatorit shqiptar, për t'i treguar se çfarë po bëhet me sigurinë ushqimore, për t'a garantuar atë për produktet që ata konsumojnë sot. Të falenderoj edhe njëherë për gatishmërinë. Në fakt, duket sikur ka një lloj hermetizmi në drejtorinë tuaj rajonale të Beratit. Kjo e vënëre edhe në kronikat tona. Por ndërkohë që fokusi i Autoritetit Kombëtar të Ushqimit është i jashtëzakonshëm dhe shumë i rëndësishëm për qytetarin. Dhe nga kjo pikpamje unë vlerësoj edhe komunikimin tuaj. Më vjen mirë që e thoni këtë. Në fakt është shumë e rëndësishme impakti që ne kemi tek qytetari shqiptar, sepse janë të gjithë konsumator, prekim çdo lloj moshe, nga fëmia deri tek moshat më të moshuara, kështu që e gjej me vend të jem këtu, e gjej me vend që gjithë këtë hermetizmin që ju thonin, në fakt ta thyejm këtë si barrierë dhe si mit, edhe t'i japim konsumatorit një informacion që mbase do të jetë i dobishëm ose të paktën do ta ketë në mendje gjatë kohës që ai blen produkte si me origjinë shtazore, si me origjinë jashtëzore, si produkte për mbrojtjen e bimëve të tjera si këto. Ju jeni në kuadër të një jeni në prag të një fushate apo edhe e keni filluar, siç mësuam nga biseda para prake, për kontrollin e sigurisë ushqimore në fushat. Në vend. Po. Ne kemi filluar dhe për këtë në fakt ndihemi krenar, sepse kemi prekur një sër të shkollave të Shqipërisë për një fushat ndërgjegjësimi, një fushat edukimi mbi sigurinë ushqimore. Ne jemi asistuar nga projekti për sigurinë ushqimore, që është një projekt i financuar nga Delegacioni i Bashkimit Evropian së bashku me Autoritetin Kombëtar të Ushqimit të Irlandës. Ne jemi të asistuar, të suportuar prej tyre për ndryshime legjislative, për përmirësimin e procedurave të punës, por edhe për edukimin e konsumatorit. Kjo fushat në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit ka nisur fillimisht në shkollat nëndvjeçare, klasat e larta dhe në shkollat e mesme. Ne kemi nënshkruar një marrëveshje e cila do të rinovohet vit pas viti në mënyrë që ne të prekim çdo lloj moshe të fëmijëve dhe të gjithë personave që janë në moshën 18 vjeç, duke qenë se viti shkollor ka përfunduar tani. Është duke përfunduar, sepse tani janë provimet e maturës shtetërore për gjimnazistët. Ne nuk duam që ta lëmë me kaq këtë lloj fushate edukimi, ne duam ta shtrim atë nëpër fshatrat e Shqipërisë, duam ta shtrim atë nëpër pikat e densisë turistike nëpër Shqipëri, pra nëpër plazhe ku ka fëmijë, ku ka të rinj, që kudo të dëgjohet fjala siguri ushqimore, ku do të dëgjohet se ushqimi duhet lexuar, se ushqimi duhet ketë një etiketë, se ushqimi duhet ketë një etiketë në shqip. Kjo etiketë duhet të ketë përbërësit e këtij ushqimi që po konsumohet, datën e prodhimit, datën e skadencës, kjo etiketë duhet të ketë alergenët nëse ky ushqim përbën një lloj alergeni për një pjesë të konsumatorëve, po.
Kështu që duam që këtë ta shtrim kudo dhe të kemi ambasadorët tanë të parë të sigurisë ushqimore në vend. Shumë interesante. Në fakt, kur themi siguri ushqimore, mendja me njërë na shkon të kontrolet, të gjobat. Në fakt, si keni vepruar në këtë periud, në drejtim të kontroleve? Marshkas nga, dhe kjo ndoshta është dhe një çështje tjetër për diskutuar në bisedën tonë. Në autoritetin kombëtar të ushqimit që funksionon në Berat, në rang qarku janë 15 inspektor. A janë të mjaftueshëm ata për të siguruar cilësinë e ushqimit të asaj që konsumojnë qytetarët për gjithë qarkun e Beratit? Unë do thosha që janë mëse të mjaftueshëm, pasi kontrolet zyrtare dhe inspektimet në për operatorët e biznesit ushqimor kryhen në bazë të një plani me bazë risku. Ky është një plan kombëtar që deri vitin e kaluar ka qenë me një metodologji të shkuar, por ne mund themi sot që në bazë të këtij bashkëpunimi që ne thamë me Autoritetin Kombëtar të Ushqimit të Irlandës, sot kemi një metodologji të re. Ky nuk është një koncept abstrakt, ky është një koncept që do thotë që mbi 20.000 operatorë të biznesit ushqimor janë marrë 1-1 dhe janë vlerësuar nëse kanë marrë masa administrative, nëse sa herë janë inspektuar ka patur gjetje në shkeljet të tyre, nëse janë marrë mostra në këto operatorë, nëse këto mostra kanë rezultuar në analiza me jo konformitetin dhe në fund del një notë nëse këto janë importues, eksportues e të tjera. Dhe këtu vlerësohet se sa herë duhen inspektuar, sa herë duhen kontroluar a monitoruar këto operator biznesesh, që do të thotë që kontrolet e reja në këto operator biznesit do të jenë më eficiente, burimet njerëzore do të jenë më të mirë organizuara, risku i produkteve ushqimore do të identohet më qartë dhe ne do e dim se kush janë ushqimet që përbëjnë më shumë rizë dhe që duhen shtuar kontrolet dhe monitorimet. Ne jemi pjesë e një sër mekanizmash të alertimit, pra njoftimit kur ka raste jo konformitetesh në rang ndërkombëtar, jo vetëm kur ne kemi jo konformitete që... Si që ishte rasti me çokoladat për para të pak kohë. Po, si që ishte me produktet e çokoladës më parë, me gjitha të aty kemi një element shumë veçantë, në fakt, sepse lotet që rezultuan problematike, u vërtetua që nuk ishin hyrë në teritorin tonë. Me gjitha të, këtu prandaj doja të ndalesha, puna jonë shkon paralel me atë të vetë operatorit biznesit ushqimor dhe vetë konsumatorit, pra ndërgjegja duhet jetë e tre anshme. Operatori i biznesit ushqimor, në rastin që këto dy lotet rezultuan në Britaninë e Madhe jo konforme, mori përsipër të tërheqë nga tregu gjithë lotet e prodhuara të atij lloj produkti, edhe pse ato nuk ishin me problematika. Kjo për të ulur panikun të qytetari, për të menaxhuar më kollaj riskun dhe komunikimin e këtij risku që kishte për konsumatorët e gjithë shteteve ku ishte shpërndar ky produkt. Pra, edhe pse nuk kishte hyrë në vendin tonë ky produkt problematik, ai gjithsesi, edhe pse ishte pjesë e asaj linje, u tërhoq nga tregu dhe ishte vetë operatori biznesit që e kërkoi këtë dhe shpërndarësi i tij. Jemi te kontrollet, por dhe te sigurimi i cilësisë ushqimore. Në Berat nuk ka një laborator. Analizat kryen në fjerë. A mbulon, a ka probleme infrastrukturore, do themi, mungesa një laboratori në Berat? Unë do të thosha që jo, në fakt është një menaxhim integruar i laboratorëve. Laboratori i fjerit kryen një sër analizash dhe më duhet të shtoj këtu që 99% e analizave të kryera nga laboratorët e autoritetit kombëtar të ushqimit, të gjitha, kur kontestohen, të gjitha dalin një lloj edhe në laboratorin e referencës të Institutit të Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë. Pra, do të thotë që siguria në këto analiza është e plotë. Kjo për analiza që ne nuk i kemi kapacitetet që t'i bëjmë në laboratorët tanë, këto kryhen në laboratorët e Institutit të Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë dhe mostra është e garantuar kur merret, pasi merret nga një trupe specializuar për marrjen e mostrës, është e garantuar sepse gjatë transportit të saj, transporti kryhet me mjete specifike që drejtoritë tona rajonale janë të pajisura, ose me pajisje specifike, pra si me frigoriferët e vegjël, si me furgonët frigoriferik që ne kemi, kështu që mostra është e garantuar, analiza është e garantuar dhe siguria ushqimore po ashtu. Megjithatë, ne kemi ndërmarrë një kulturë të brendshme
për të qenë të vërtetë si me veten, ashtu dhe me konsumatorët. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që ne kemi marrë përsipër që çdo lloj rasti jo konformiteti ne ta publikojmë në faqen tonë zyrtare, që konsumatori të di që ne jemi aty. Ne jemi duke e tërhequr produktin nga tregu nëse është hedhur në treg, ne jemi aty për të azgjësuar produktin nëse është rasti për produktin që do azgjësohet ose do të pritet nëse do të vlerësohet jo konformiteti i tij, sepse ka raste që jo produkti është jo konform sepse ka dal nga prodhimi jo konform, pra jo linja e prodhimit është e pasigurt. Por mund të ketë raste që vetë operatori biznesit ushqimor nuk e ruan në kushtet e duhura, nuk e ruan në freskinë e duhur, në ambiente palagështirë. Pra, janë të dyja këto që qëndrojnë derisa të merret një masë përfundimtare nga trupat tona inspektuese. Po mirë, drejtoresh. Kemi një, të themi një rast konkret. Po flasim gjithmonë për sigurinë ushqimore. Juve jeni autoriteti që përgjigjeni drejt për së drejti për këtë. Gjatë kontrolleve që zhvilloni, inspektorët tuaj mbi çfarë e ndajnë nëse ky biznes duhet të marrë gjobë, nuk e di, funksionon këshillimi apo paralajmërimi, si janë etapat e marrjes së gjobës. Si rregullohet me ligj kjo? Më vjen mirë që ndoshta kjo vlen edhe për bizneset. Më vjen mirë që ndërhyni këtu. Në fakt ka qenë një lloj hendeku i çka aktet në ligjore parashikojnë dhe ato çka inspektori vepron në teren, si operon ai. Ne kemi hartuar një rregullore për vendosjen e masave administrative. Kjo rregullore përshkallëzon mënyrën se si këto masa merren, që do thotë nuk mbetet më në diskrecionin e inspektorit nëse duhet vendosë një gjob diku dhe një paralajmërim diku, kur ndërkohë mund të kenë të dy operatorët të njëjtën shkelje. Pra kjo normohet, ajo është tani më duke u miratuar nga Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, kështu që jemi në rrugën e duhur, mund të them për këtë. Por me që ju më përpara pyetët për planin e kontrolleve, ne vërtet kemi një plan vjetor, por monitorimi gjatë nga një qershori e deri në fillim të tetorit do të jetë i shtuar. Kryeministri ka nxjerrë një urdhër që ka mbledhur një sër institucionesh bashkë që kryesohen nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit dhe pikërisht për sezonin turistik, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka një kontribut kyç në këtë tryezë pune. Jo vetëm, më falni që ndërpres, jo vetëm për sezonin turistik. Po patjetër. Besoj destina e verës. Destina e verës sepse produktet është më e vështirë të menaxhohen kushtet e ruajtjes. Ndaj do ndalesha këtu që ka biznese që hapen sezonale, pra biznese që hapen rishtazi për sezonin e verës, të cilat duhet të kontrollohen ose duhet të rikontrollohen bizneset të tjera. Pra do të rikontrollohen të gjitha bizneset ku janë marrë masa administrative, të gjitha bizneset ku janë lënë detyra për operatorët e biznesit ushqimor, do të kontrollohen për herë të parë ose nëse kanë një historik problematik të gjitha operatorë që hapen tani në sezon. Pra monitorimi do të jetë i shtuar, të gjitha drejtoritë rajonale përfshirë edhe ajo e Beratit kanë sjell listat e reja të bizneseve që hapen, listat e në bashkëpunim patjetër me qendrën kombëtare të biznesit. Kështu që jemi në tryezë. Sa i përket planit të kontrolleve, unë do doja ta shtoja këtë që ne kontrollet nuk i kryejm vetëm në bazë të këtij plani, por kontrollet i kryejm edhe në bazë të denoncimeve, të ankesave, të rasteve që referohen nga platforma e bashkëverisjes. Kjo është mënyra se si operojmë në teren. Ju përmendët rastet që vinë nga qytetarët. Funksionon dhe një numër i gjelbër. Keni ndonjë edhe për informacion. Keni në një shifër, nëse po, do t'ishte mirë ta bënit publike, sa telefonata ju vinë në përgjithsi, në ditë, në muaj, nuk di çfarë statistika, çfarë do të dhe në shkeni. Unë do e quaja shumë. Pse e them këta, drejtoresh, për të ditur se sa të ndjeshëm janë qytetarët ndaj shkeleve të ndryshme. Unë do thosha që për shembull për muajin maj në gjithë Shqipërinë janë kryer 2800 kontrole zyrtare dhe në pikat e inspektimit kufitar mbi 6000. Do të thosha që 30% e tyre janë në bazë indicjesh, ankesash, referimesh nga institucionet të tjera, dhe ajo që e them me shumë kënaqësi, në fakt se kjo do të thotë që konsumatori është bërë pjesë e integruar autoritetit kombëtar të ushqimit, është që ka një tre fishim në krahasim me muajin vjetor të rasteve që vinë në numrin e gjelbër. Sigurisht ka dhe raste që duhen filtruar, që kanë lidhje me konkurencën, që mund të jenë spekulime e tjera, po gjithsesi ne kemi krijuar një sistem gjurmimi të çdo denoncimi, që jo vetëm
trupa inspektuese e drejtorisë rajonale, por edhe sektori monitorimit dhe hetimit ta ndjekë rastin, ta vërejë atë dhe që qytetarit jo vetëm të merret masa për operatorin e biznesit nëse ka gjetje, por edhe të lajmërohet për masën që është marrë. Unë do përmendja në fakt Berati. Nga Berati patjetër që ka edhe telefonata, ankesash edhe denoncimesh, kryesisht kanë qenë të lidhura me farmacitë bujësore, produkte mbrojtje bimëve, me grumbullues të këtyre produkteve, produkteve pleheruese, ka patur gjetje për ku ne kemi bashkëpunuar me institucione të tjera, siç janë krimi ekonomik ose drejtoritë vendore të policisë. Kur janë futur mallra që nuk lejohet të futen në vendin tonë, që janë të rrezikshme për tokën dhe për produktet që ne konsumojmë. Kështu që janë marrë masat, këto produkte janë dërguar për azgjësim, ne kemi qenë pjesë e proceseve të azgjësimit, kështu që i duhet dhënë një siguri konsumatorit Beratas. Patjetër, dhe në këtë në vazhdim e kësaj që sapo that të sigurisë së konsumatorit Beratas, dëgjojmë flitet edhe në NZ, po edhe media ka bërë prezente vazhdimisht problemin e ngjyruesit të bukës, ngjyruesve artificial në përgjithësi në produktet ushqimore apo edhe të vezëve e kështu me radhë. Drejtoresh, a janë të lejuar këto produkte? Po, ngjyrusi është i lejuar, bilesun do thosha për sa i përket për shembull vezëve. Ne jemi një vend që eksportojmë produkt me origjinë shtazore në vendet e Bashkimit Evropian, ne eksportojmë vezë të klasit B, ne eksportojmë produkte të peshkut, por sa i përket për shembull ngjyruesit në vezë, këta ngjyrues janë brenda parametrave që Bashkimi Evropian lejon. Dhe duhet thënë që kjo mbase është edhe një hallk siguruese e konsumatorit. Fakti që ne eksportojmë, operatorët e biznesit ushqimor shqiptar eksportojnë vendet e Bashkimit Evropian, do thotë që nuk kalojnë vetëm kufit dhe barrierat e kritereve që vendi jon vendos, po edhe barriera që nesër gjatë rrugtimit ton të integrimit ne tashmë i kemi shtruar si udhë për gjithë operatorët e tjerë që duan të bëjnë pjesë e eksportit të produkteve. Ne eksportojmë bimë medicinale, eksportojmë produkte me origjinë shtazore në vendet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ka një siguri të shtuar. Kjo siguri e shtuar lidhet edhe me globalizimin, me aspektet të ndryshme të ndërkombëtarizimit të tregtis në kushtet e sotme, siç është Open Balkan. Po, pa tjetër. Në kuadrë të kësa iniciative dhe kohëve të fundit, një iniciativë rajonale që përfshiet dhe vendyjën, dhe drejtoria rajonale e Beratit, do thosha. Si, në që mënyrë? Ne jemi pjesë e tryezave teknike dhe implementimit pra autoriteti kombëtar i ushqimit i kësaj iniciative. Kjo është një iniciativë që nuk lehtëson vetëm bizneset e vendeve të Ballkanit Perëndimor, por lehtëson edhe biznesin shqiptar kur eksporton atje. Ne jemi eksportues edhe vetë prodhuesit e Beratit me pikat e tyre të grumbullimit, një pjesë e tyre janë eksportues të produkteve, po të produkteve me origjinë jo shtazore, produkte bimore, eksportojnë fruta dhe perime në Serbi, për shembull, në Maqedoninë e Veriut, në vende të tjera dhe kjo krijon lehtësi për kontrollet e tyre atje, siç krijohen lehtësi edhe për bizneset të tjera që mund të importojnë këtu produkte pleheruese ose produkte të tjera. Për shembull, drejtoria rajonale e Beratit ka një inspektor të caktuar për secilin nga këto lloj produkte, si për produktet e mbrojtjes bimëve, inputet bujësore, si për produktet me origjinë shtazore, jo shtazore, teksa këto produkte importohen brenda vendit tonë. Po kështu edhe në rastin e eksporteve, ne kemi inspektor që janë të kualifikuar për të certifikuar këto produkte kur ne i eksportojmë ato. Berati për shembull ka eksportin e produktit Beskokën, ne eksportojmë produkte të tilla nga disa operatorë që operojnë këtu. Drejtoresh, prapë në kuadrë të Open Balkan, shumë e debatuar ka qenë për para pakosh mjeli serb. Mirë po në kushtet të tjera të sotme, kur lufta në Ukrajinë ka bërë të sajnë dhe ne eksportojmë kryesisht ose vetëm nga Serbia, sa i sigurt është ky lloj mjeli që hynë për konsumatorin shqiptar? Unë do thosha që siç ju thash, përveç planit të kontrolleve, ne kemi edhe një plan marrjesh mostrash. Dhe në rastet kur janë evidentuar jo konformitetet të këtyre lloj produkteve, këto produkte, se për shembull mielli është pak më specifik, mund të ketë një rreze më të ulët proteinike dhe ai nuk përdoret më për prodhimin e bukës për shembull, po mund të shkojë për prodhimin e ëmbëlsirave, makaronave e tjera. Pra ne kemi plan marrjesh mostrash, në bazë të atij plani marrjesh mostrash ne
e mbajmë në kontrol dhe në monitorim tregun nëse ky produkt duhet të hyj apo jo. Sot në bot nuk flitet vetëm për sigurinë ushqimore sa i përket për kujdesit mbi produktet, cilësinë e produkteve, sigurinë e tyre nëse janë të kontrolluara, kanë certifikatë origjine, kanë dokumentat plotësuese të tyre. Sot flitet për sigurinë ushqimore, për garantimin e tregut me këto produkte. Kështu që bashkëpunimi me gjithë vendet e rajonit është një pikë kyçe që iniciativa Open Balkan fakt e ka siguruar rajonin që secili nga vendet e përfshira të siguroj furnizimin me këto produkte, duke qënë se dy vende ku i gjithë rajoni merë një pjesë të produkteve dhe importon ato, janë në situatë lufte. Ju përmendët kontrolet, jo vetëm të bizneset e vogla, por edhe të bizneset e mdhaja, kryesisht eksportues, etjera, etjera. Në fakt, Berati ka të tillë? Berati ka të tillë, dhe madje bizneset që janë të llojit eksportues, duke qenë se... Po edhe importues, të themi. Duke qenë, po patjetër, edhe importuesit, po ndalem të eksportuesit, pasi ajo është pasqyra jon kur ne prezantohemi në Bashkimin Evropian, ata vlerësohen me një risk të lartë, pasi ne nuk mund të riskojmë gjithë eksportet e vendit me një jo konformitet të tyre, ata kontrollohen në mënyrë të përmuajshme, mostrohen në mënyrë të përmuajshme ose me një lloj marzhi periodik për produktet që ata përdorin base ushimin për kafsh, vetë produktin nëse ka salmonella apo jo e të tjera. Dhe Berati është një nga këto qarqe që ka operator biznesi të tillë ushqimor që kontrollohen në mënyrë përmuajshme dhe mostrohen sipas këtij planit marrjes mostrave që është i specifikuar për eksportet ose importet. Po me bizneset që importojnë, jo vetëm në Berat, po në gjithë vendin. Ne kemi pika tona të inspektimit kufitar. Në çdo pikë të inspektimit kufitar ne kemi një specialist inspektor të specializuar për secilin nga llojet e produkteve. Pra kemi inspektorin që merret me produktet që bën kontrollin fitosanitar aty. Kemi një bashkëpunim me shërbimin kombëtar fitosanitar dhe shërbimin kombëtar veterinar kur ka raste për shembull të dyshimit mbi kafshët e gjalla ose medikamentet veterinare, janë ata që e kryejnë shoqërimin e ngarkesës. E njëta gjë ndodh edhe me produktet për që lidhen me bimët, edhe aty ka një kontroll të shtuar bashkë me inspektorin fitosanitar nga Autoriteti Kombëtar i Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve. Së fundi ne kemi parafruar një rregullore të Bashkimit Evropian që ndalojmë ardhjen e makinerive bujësore të përdorura pa certifikat fitosanitare. Kjo duket si një burokraci shtesë, por në fakt nuk është. Kjo siguron gjithë zinxhirin ushqimor, që ne në vendin tonë të mos kemi ardhje të sëmundjeve ose parazitëve dëmtuesve karantinor e të tilla. Makineri bujësore është fjala për makineri përpunuese në industrinë agroushqimore apo mund të jenë nxehtor, mund të jenë makineri që përdoren në bujësi, që përdoren në bujësi, agregator, të gjitha këto nëse janë të përdorura më parë dhe janë blerë nga fermeri shqiptar, ato duhet të jenë të pajisura me certifikat fitosanitare, në ndryshe nuk e garantojmë që të mos kemi import parazitësh ose dëmtuesish karantinor. Drejtoresh, nga 1 qershori ka hyrë në fuqi edhe ligji për ndalimin e qeseve plastike një përdorimshe. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, a ka pjesën e tij në zbatimin e këtij ligji, në kontrollin e zbatimit të këtij ligji? Ne kemi pjesën tonë të monitorimit, në momentin që ne vihemi në dieni të një rasti të tillë, ne bashkëpunojmë me Agjencinë Kombëtare të Mjedisit për ta njoftuar atë për raste të tilla, kështu që për vetë natyrën e punës që Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka, e ka të përditshme përballjen me raste të tilla ose jo. Drejtoresh, nëse do të flasim për vijimsin, për të ardhmen, për vazhdimsin, jo vetëm dhe thjesht të kontakteve tuaja me median që premtuat të jenë të vazhdueshme, po fokusimin e punës së Autoritetit Kombëtar të Ushqimit. Ne kemi një ngritje të një trupe panele shkencore, të cilat
janë ngritur rishtazi me specialist që do të vlerësojnë rreziqet kimike, biologjike e tjera si këto kur ato shfaqen, pra do kemi një mendim shkencor të bashkuar me ne. Ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë me institutin. Do të jetë, më fal, kjo do të jetë një trupe atashuar pra. Kjo është një trupe atashuar që është pjesë e strukturave tuaj. Është një trupe atashuar pranë autoritetit kombëtar të ushqimit që është parashikuar me ligj, që incentivohet nga bordi ose në raste kur ata vetëm lidhen kur vërehet se ka një risk të sigurisë ushqimore dhe ata japin mendimin e tyre shkencor. Ne po ashtu kemi një bashkëpunim shumë të mirë me Institutin Ndërkombëtar Agronomik të Barit. Ky është një institut i cili jo vetëm na ka asistuar me mendimin e vetë shkencor, por na ka asistuar edhe me ngritje infrastrukturore. Për momentin ne jemi duke u investuar prej tyre për një nga pikat tona të inspektimit kufitar, ku po përmirësohen facilitetet frigoriferike dhe freskuse për produktet që ne importojmë ose eksportojmë kur bëhet kontrolli i tyre. Po ashtu ata po bëjnë një analizë të dietës mesdhetare për të mbështetur produktet që kanë potencial për të bërë pjesë e dietës së shëndetshme për gjithë kultivarët tanë që janë autohtonë. Shumë interesante kjo. Shumë interesante. Pra, mund të jetë aty ulliri i beratit i përfshirë, mund të jetë fiku i roshnikut i përfshirë, mund të jenë qershit e beratit, pra janë një sër produktesh që mund të bëhen pjesë e kësaj diete që kanë potencialin për të shumuar në prodhim dhe për të bërë pjesë e certifikimeve të posaçme që këto produkte të jenë një markë ndërkombëtare. Shumë interesante kjo. Dhe kur pritet që kjo të bëhet realitet? Ky është një projekt që është i shtrirë në 2 vite, kështu që në 2 vite ne do të kemi më në fund një listë të identifikuar të gjithë produkteve që ne duhet i nxisim për kultivim të mëtejshëm dhe që janë pjesë e shëndetshme e dietës mesdhetare. Shqipëria është lider për të bashkuar edhe vendet e tjera të rajonit brenda kësaj diete për të përcaktuar se kush do të jenë edhe produktet e tyre që do t'i bashkohen. Sigurisht ne kemi fatin që jemi një vend me një klimë të shumëllojshme dhe me një relief gjeografik të shumëllojshëm, kështu që shumë lloje produktesh prodhohen në vendin tonë që vendet e rajonit nuk i prodhojnë dot. Pra jemi me një hap përpara për shkak të asaj çka natyra na ka ofruar. Atere, zonja Deda, unë ju falenderoj që ishit pjesë e Studio Plus në televizionin Berati. Sigurisht do t'jeni e mirë pritur edhe erë të tjera, si pas ati plani që ju keni, por edhe kur është e nevojshme, sa e është e nevojshme për të informuar konsumatorit. Ju falenderoj, unë do doja shumë që t'isha pjesë e studios tuaj, edhe kur ne të kemi iniciativat të tjera të ngjashme, si që shkjo e fushatës për edukimin mbi sigurinë ushqimore, dhe në base kamera juaj të na shoqërojnë në fshatrat e Beratit ku ne do t'jemi pjesë, ose në pikat e ku densia turistike është më e madhe. Patjetër do të jetë një bashkëpunim i mirëpritur dhe nga ana jonë. Ju falenderoj. Të nderuar teleshikues, kemi përfunduar këtu Studio Plus, ishim me drejtoreshën e përgjithshme të autoritetit kombëtar të ushqimit Jeta Deda. Në mbyllje të emisionit, unë falenderoj dhe sponsorin ton, firmën Florion SHBK, lider në tregun e ndërtimeve, jo vetëm në qarkun e Beratit. Bashkë miropafshim javën e ardhshme. Ky emision mundësohet nga Florion SHBK, lider absolut në fushën e ndërtimit. Eksperienca shumë vjeçare dhe cilësia e punimeve janë treguesit bazë pse klientët i qëndrojnë besnik Florion SHBK. Apartamente modern, ndërtime cilësore, mjedise atraktive dhe shlodhse, këtë ua mundëson vetëm Florion SHBK. Florion SHBK vlerëson besimin tuaj.